Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. U quajt hipokrite, Loredana tregon arsyen pse shkoi në dasëm. Ish-banorja Loredana Brati ka reaguar me një shkrim të gjatë në Instagram. Ajo u shpreh falënderuese për Top Media për të gjithë ata që besuan tek ajo. Ajo tregon, ky big më ka rritur, më ka bërë më të pjekur dhe më ka mësuar gjithçka. Unë shkova në dasëm për të treguar Lorin zemërbardhë, me etikë. Çdo veprim ka një arsye brenda meje. Dua të më kuptoni. Përfundon ajo duke kërkuar nga fansat mirëkuptim pasi shumë veta e gjykuan që ajo mori pjesë në dasmën e çiftit.